Shqiptar ato Dashurisë, a i shqiptar. besoni atë që po? Qëre? Jo. Dashurisë teme. A shikohet Big Brother në shtëpinë e juaj? Po, Kush jeni për me fitu? Selim. Selin, a i besoni dashurisë aty? Ti nëse kishe pas fëmin tënë atje, a kishe lanë mu dashuru? Është pak problem. Problem. Problem është po. Po pse jo? Përshëndetje, a këqyret Big Brother në shtëpinë e juaj? Jo, valla. A jeni kundër saj? Kundër shumë. A u bëj një pyetje, a është të këqyr shtëpia juaj Big Brother? Qysh? Big Brother, a këqyr shtëpia juaj? Po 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 na thua aty kështu në fakultet në shkolla në Po që kjo është ideja, Na është këta Big a Brother. ka ra lexueshmëria libre, të këqyr Big Brother? Po, je, po edhe çdo sen ka ro. Mas pori na e kanë degeneru rinin. Edhe çdo sen. Po marrim shembull na tani. Çka po merr shembull aty? Dohemi, kishim i kopju. Çka merr shembull për Regirtit? Pe pisit, pisi më i madh i shqiptarisë. Pse Kosova së në finale si vjetë e ta? Cilla Kosovë? Kallzoj drejt. Po këta s'do të më marr pjesë aty hiç. Pse është krejt me dallavere. A Qysh kena duhet- dallim na si Kosovar, Kush? Pi Shqipnisë. Na si Kosovar, a Ti kena ki dallim pe vllotën e je pe Shqipnisë. Vllocit ka marru nona ti ki dallim, e pe motrës. Qyri pesë gishta njëjtë që ki në dorë. Na jem shqiptar ato Dashurisë, a i shqiptar. besoni atë që po? Qyre, qyre. Jo. Dashurisë teme. Në Big Brother nëse ishit ti, a ishit dashuru? Kush? Unë me him Big Brother 10 milion më mi dhonë se si. Kurse, edhe te kishe hina i herë edhe më të Na lanë. jem gjysha e më na po mesa neve Apo. Big Brother, Knaqësi për shumë, neve shumë. vdekje. Qërë në Big Brother. Jo, nuk e përcjellëm. Nuk e përcjellëm, se përcjellëm. A i besoni dashurisë që zhvillohet aty, apo është krejt skenar? Po tash nuk po di prej bisedave, do me thonë, ajo s'mund lindë edhe dashuria, të s'është veni i dashurisë, qysh i ndëgjoj, kështu që njeri pi ndëgjon të folë të njerëz me sa nena, do me thonë. S'besoj. A ka ra lexueshmëria librave që kena vrapu tash mas internetit? Shumë, shumë. Shumë ka ra, shumë ka ra, edhe është dhimbje e madhe për njerëz si kur na që i punojnë këtë punë e që i shohin çdo ditë, do me thonë, këtë rini që absolutisht nuk është e interesuar me lexu. Fare, fare, fare hiç. Kjo dhimbje e madhe, çka bëhet kështu, A jeni tu e pa Big Brother? Albanian? Po. Jo. A din kush ka me fitu ata merr mendja? Po nuk i përcjellin, nuk A i beson dashurisë në këto reality show? Jo. Mendon që është fake? Gjithqysh. Unë nuk e kam pa dhe s'mund t'jap vlerësim me qenë se nuk i shikoj ato programe, ato janë të sajuara edhe manipulim me mendjelet, me njerëz naiv. A e ka zbe lexueshmërinë e librave gjithçka Si se tjetër? ka zbulu? Ta lexosh një libër është vlerë e madhe dhe nuk është humbje kohe. Të shikosh atë program është vetëm ta humbish kohën. S'ka dashuri aty të mirë. Të e gjitha është me skenar edhe manipulim.